Të martën firmoset marveshja me Italinë për pensionet. Qindra mira shqiptarve që punojnë në vëndin fqinje do të njëhen vitet e punës dhe kontributet. Opozita nis protestat kundër qeverisë Rama, nesër deputetët do të blokojnë seancën parlamentare, ndërkohë që demokratët do të rrethojnë selinë e kuvendit. Më shumë se 1/3 e automjeteve në Shqipëri janë mbi 20 vjet të vjetra, por në 3 vitet e fundit ka një interes të shtuar për makinat elektrike. Bruxelles është kundër vendimit të Kosovës për mbylljen e komunave paralele serbe, zëdhënësi BE-s apelon që të shmangen aktet që rrisin tensionet. Përshëndetje të gjithë, do të jemi së bashku me lajmet e drekës këtu në televizionin kombëtar Vision Plus. Javën që vjen të martën, pritet që të finalizohet marrëveshja e shumë pritur më rëndësishme, duhet thënë, për qindra dhe mira shqiptar që jetojnë dhe punojnë në Itali. Shteti i fqinje do të njohë vitet e punës për efekt pensioni. Një delegacion shqiptar me ministrin e jashtëm do të jetë në Rom për të nënshkruar këtë marrëveshje të shumë pritur. Pas shumë vitesh negociata, javën që vjen pritet të finalizohet marrëveshja me Italinë për njohjen e pensioneve. Marrëveshja që në thelb një sigurimet shoqërore mes dy vendeve do të nënshkruhet të martën në Rom nga ministri i jashtëm shqiptar dhe homologu i tij italian. Përfitues pritet të jenë qindra mira shqiptar, të cilët prej 3 dekadash presin që të njihet një drejtë që janë vitet e punës për efekt pensioni. Njëkohësisht përfitues do të jenë edhe ata shtetas italian që punojnë në Shqipëri. Pas miratimit në Senat të marrëveshjes, zyrat vendore të sigurimeve shoqërore në shtetin fqinj, por dhe në Shqipëri, do të nisin nga puna për përllogaritjen e kontributeve që kanë paguar qytetarët shqiptar dhe ata italian. Në varësi të vendit se ku jetojnë qytetarët, aty do të marrin dhe pensionin e tyre duke i bashkuar vitet e punës, si në Shqipëri edhe në Itali. Kjo mund të konsiderohet marrëveshja më e rëndësishme që i vjen në ndihmë rreth 600.000 shqiptarëve, të cilët jetojnë dhe punojnë prej vitesh në shtetin fqinj. Ndërkohë paralelisht, në Greqi nuk ka asnjë sinjal për një avancim të negociatave, edhe pse diskutohet prej vitesh. Nesër pas dite, opozita do të zhvilloj protestën e parë për këtë vit për para parlamentit. Deputetet e Partisë Demokratike të drejtuar nga Rithemelimi do të blokojnë seancën plenare, ndërkohë që strukturat e tjera të PD-s do të protestojnë jashtë godinës së kuvendit. Nesër në orën 17, demokratët do të zhvillojnë protestën e parë për këtë vit para parlamentit, kundër mazhurancës socialiste, cila sipas tyre po shkel të drejtat kushtetuese të opozitës. Burime pran PD-s të drejtuar nga Sali Berisha shërojnë se protesta do të zhvillohet jashtë sallës së seancave plenare, ndërkohë që deputetët do të protestojnë brenda kuvendit, duke tentuar të bllokojnë mbledhjen. Megjithatë, numri i deputetëve të opozitës që lejohen të marrin pjesë në seancë është më i vogël pasi 19 ligjvënës të Partisë Demokratike janë përjashtuar. Nesër mbledhja e parlamentit do të fokusohet vetëm tek diskutimet për problemet e qytetarëve, e nuk ka ligje që duhen miratuar. E në kushtet kur opozita do të bllokojë foltoren, pritet që seanca të zgjas vetëm pak minuta. Më pas, deputetët që njohin si kryetar të PD-s Sali Berishën do të bashkohen protestuesve jashtë ambienteve të parlamentit. E në orën 18, pritet që demokratët të zhvendosen tek rruga pranë shtëpisë së liderit të opozitës Berisha, i cili prej datës 30 dhjetor ndodhet në arrest shtëpie. Një ditë më parë, në mbledhjen e Këshillit Kombëtar të PD-s u vendos që nga nesër protestat të shtrihen në të gjithë vendin, e të përdoret çdo mjet i mosbindjes civile kundër qeverisë së drejtuar nga kryeministri Edi Rama. Por deri më tani, ky aksion duket se do të kufizohet vetëm tek demokratët e drejtuar nga Sali Berisha, pasi deputetët e Gazmend Bardhit nuk do të marrin pjesë në këto protesta, e po ashtu do të mungojnë edhe aleatët e PD-s. Protesta e fundit që opozita zhvilloi ishte në 27 dhjetor para gjykatës së lartë, në prag të vendimit për logon dhe vulën e Partisë Demokratike. Gjatë një takimi me bazën demokrate në Roskovec, Lulzim Basha u kërkoi demokratëve që të bëhen gati për zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Ai foli për sulme që sipas tij po vijnë nga të dyja krahët, pasi PD-ja, thot ai, përbën një kërcënim për këtë sistem. Lulzim Basha ka nisur procesin e zgjedhjes së kryetarëve të DEG-ve, forcës politike që drejton prekurikut vitit kaluar.
Nga Roskoveci e Patosi, Basha deklaroi se programi për qeverisjen e vendit ka përfunduar, duke u bërë apel demokratëve të bëhen gati për betejën që do zhvillohet në pranverën e vitit ardhshëm. Përplasja është e pa evitueshme. Dhe data parë e përplasjes pa diskutim do tjetë zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Tensioni është midis këtyre dy interesave të papajtueshme me njëra tjetrën. Një pakicë që kontrollon pushtetin politik, pushtetin ekonomik, një shumicë shqiptarësh, ku e ku më e madhe, se sa asaj që i themi populli opozitar. Po po, edhe socialista po votues të Partisë Socialiste, ju ka ardhur majt hundës. Sipas Bashës, Partia Demokratike është e vetmja forcë politike që do të sjellë ndryshimin në vend, ndaj ajo po sulmohet nga e majta dhe e djasta. Partia Demokratike përbën një kërcënim të madh dhe të kudogjendshëm për këtë sistem. Ndaj furia sulmeve që kemi përjetuar gjatë dy viteve të kaluara, që në mënyrë çuditshme sinkronizohen edhe në fjalorin që përdorim, ajsa po t'i ndryshosh zërin e të mbyllësh sytë thua që janë i njëjti person, po janë të ndryshëm që përdorin të njëjtin fjalor, kjo furi vazhdon dhe do thellohet. Luzim Basha premtoi se PD do ta fitojë betejën e zgjedhjeve të ardhshme parlamentare, por nëse shohim numrin e anëtarëve apo numrin e deputetëve që ka sot Partia Socialiste, partia drejtuar nga Sali Berisha, dhe forca politike që drejton Basha, PD-ja e zotit Basha renditet forca e tretë politike në vend. E mbetet për të parë se çfarë rezultati do të arrijë ai në zgjedhjet që do të mbahen në pranverën e vitit 2025. Pas afro një viti, policia ka arritur që të arrestojë autorin e atentatit me armë zjarri ndaj ish deputetit të Partisë Socialiste Armando Prenga. Në pranga ka rënë në Fatëbardh Ismaili, ndaj të cilit gjykata e Lezhës kishte caktuar masën arrest me burg në mungesë. Në maj të vitit 2023, ai qelloi me armë zjarri ndaj makinës së ish deputetit. 30 vjeçari, banues në fushkuqe të Kurbinit, është vënë në pranga në kuadër të operacionit sundimi i ligjit. Ai akuzohet për vrasje me dashje të mbetur në tentativë dhe për armëmbajtje pa leje. Në Tiranë, policia ka arrestuar një 22 vjeçar i cili po lëviste i armatosur. Sektori i trafiqeve ka arritur që të sekuestrojë edhe pistoletën, municionet luftarake që Rigels Mema i kishte me vete në momentin e vënjes në pranga. Agentët kishin informacion se pranë rreth rrotullimit të Saukut i riu po qarkullonte i armatosur dhe menjëherë arritën që ta lokalizonin dhe më pas ta arrestonin në flagrancë. Pas kontrollit në banesën e tij, policia gjeti gjithashtu edhe fara kanabisi si dhe municione të tjera luftarake. Si pas policisë, Rigels Mema kishte për qëllim që armën e zjarit të ashiste disa personave të tjerë, ndërkoj që po vjojnë hetimet për të zbular pikërisht porositësit e pistoletës. Policia ka arrestuar gjithashtu një 41 vjeçare e cila i dogji makinën ishte dashurit të saj. Dorina Stafa nga Tirana kishte planifikuar të dishte edhe shtëpinë e tij pasi ja kishte blerë bashkë me makinën gjatë kohës që dinin bashkë. Policia Durrësit ka arrestuar një 41 vjeçare pasi i vori flakën automjetit të ish partnerit të saj, ndërkohë që kishte planifikuar që t'i dishte edhe banesën e këtij të fundit. Në pranga ka rënë Dorina Stafa, 41 vjeçë, banuese në Tiranë, ndërsa është shpallur në kërkim vëllai i saj, i cili akuzohet si bashkëpunëtor në krim. Gjithashtu policia ka nisur dhe hetim në gjendje të lirë për një shtetas italian për moskallëzim krimi. Ishin pamjet e kamerave të sigurisë që ndihmuan policinë që të zbarte krimin. Sipas videove të regjistruara, duket vëllai së rrezë teksa i vë flakën automjetit të 42 vjeçarit, me të cilin motra e tij kishte qenë më parë lidhur. Burime nga policia bëjnë me dije se shkak për ngjarjen është bërë ndarja autores nga 42 vjeçari. Ajo ka deklaruar se i kishte blerë atij makinë dhe banesë, por pasi ishin darë kishte vendosur të vinte flakën pronave që ajo i konsideronte si të sajat, pavarësisht se 42 vjeçari i kishte në pronësitë e tij. Këto pamje që do të ndiqni tregojnë një 40 vjeçar në Laçi i cili arrin që të vjedh një automjet të parkuar poshtë një pallati.
Kamerat e siguris kanë filmuar autorin i cili ka rritur që të hip në mjet dhe më pas të largohet me shpejtësi. Ishte pronari i mjetit, ai që ka telefonuar policinë dhe ka deklaruar se i kanë vjedhur makinën dhe më njëherë policia ka nisur kërkimet. Gjatë mesnatës, mjeti i vjedhur është lokalizuar në një rrugicë dytësore dhe autori po tentonte që të largohej në drejtim të një rrethi tjetër me qëllim shitjen e makinës. Por në momentin që ka parë se po ndiqej nga policia, hajduti ka bërtisur atë mjetin dhe është larguar me vrap, megjithatë ai ka mundur që të arrestohet. Më shumë se një e treta e makinave që lëvizin sot në Shqipëri janë mbi 20 vjet të vjetra. Megjithatë, në 3 vitet e fundit, trendi i blerjes së automjeteve problematike ka shënuar rënje, ndërkohë që është rritur interesi për makinat elektrike. Gjatë vitit të shkuar, flota e makinave që qarkulloi në vend është rinuar, sipas të dhënave nga Drejtoria e Përgjithshme e Shërbimeve të Transportit Rrugor, në 2023-shin u regjistruan 4% më pak mjete, me vjetërsi mbi 20 vjeçare se në 2022-shin. Numri i mjeteve me mbosh mbi 20 vjet, pra me vjetërsi mbi 20 vjeçare, mund të referohemi nga viti 2002 dhe më të vjetra, që rezultojnë të regjistruara ose janë pjesë e regjistrit të arkivës kombëtare të mjeteve, është rreth 325.000 mjete, ose më sakt 37% e flotës. Dhe ndërsa kategoritë ose grupi i mjeteve, pjesë e flotës me vjetërsi nga 11 deri 20 vjeçare është 50% dhe 90 vjeçare është 30%. Paralelisht me reduktimin e numrit të mjeteve të vjetra që dalin në rrugë, gjatë 2023-shit ka pasur një rritje të ndjeshme të mjeteve elektrike, importin e të cilave Drejtoria e Shërbimeve të Transportit Rrugor e ka lehtësuar duke hequr të vëshën. Janë regjistruar 1800 mjete. Dhe bëhet fjalë për mjete full electric, 1800 mjete, e gjithë flota e këtyre mjeteve është në shifrat 3300, pra do të thotë që vetëm 2023-shin janë dyfishuar regjistrimet e mjeteve elektrike full electric. Nëse flasim për mjetet të cilat janë full electric apo përdorin dhe një motor me djegë të brendshme, pra mjetet hibride plug-in, rezultojnë të regjistruara rreth 7000 mjete. Sipas të dhënave të regjistrit kombëtar shqiptar, deri në dhjetor të vitit 2023, numri i mjeteve aktive në vend është 867.000 dhe nga këto afro 700.000 janë autovetura. 1500 fidan janë mbjellë në brigjet e lumit të Vjosa në jug të vendit. Ato do t'i shërbejnë një vetëm mjedisit, por edhe parandalimit afat gjatë të përmbytjeve. 2024 konsiderohet si viti pyjeve, ndaj dhe fokus i Ministrisë së Linjës do të jetë tek rëndësia e tyre dhe shtimi i sipërfaqeve të gjelbëta. Ministria e Mjedisit Mirela Kumbaro mbolli 1500 fida në grykderdhjen e lumit Vjosa. Kjo nisëm vjen edhe në kuadër të 9 vjetorit të krijimit të Agjencisë Kombëtare të Zonave të Mbrojtura. Është shumë e rëndësishme që të gjejmë ekuilibrin e dur midis zonave të mbrojtura, ruajtjes natyrës edhe potencialit ekonomik që jepet njerëzve rreth rrotull. Prandaj, zgjidhjet më të mira janë zgjidhjet me bazë natyrore, janë më afatgjata. Aktivitetet e pyllëzimit janë të shtrira në të gjithë vendin, ku përparësi kanë zonat e mbrojtura si përfaqet e dëmtuara nga zjarret, erozioni apo dëmtimet e tjera të ndryshme. Mjekësia dhe arkitektura mbeten në degët e preferuara për maturantët që kanë plotësuar online në formularin A1. Ashtu siç ka ndodhur edhe për gjatë viteve të fundit, të rinjtë nuk kanë interes për degën e mësuesisë. Maturantët kanë plotësuar online formularin A1 për të bërë pjesë e provimeve që do të zhvillohen përgjatë muajit qershor. Sipas lëndëve me zgjedhje që kanë plotësuar, duket se prirja për studimet e ardhshme nuk i tejkalon për zgjedhjet e viteve të fundit. Lëndët të cilat unë kam hedhur me zgjedhje janë kimi, fizik dhe biologi, gjithashtu dhe matematika avans.
Diga që unë aspiroj të shkoj, është mjekësia, për shkak se është një ndër profesionet që unë e shoh veten më shumë ti në të ardhmen. Dua të vazhdoj degën e arkitekturës, sepse që e vogël e kam pasur pasion arkitekturën dhe asnjëherë nuk më ka pëlqyer gjë tjetër. Kam qejf të vazhdoj jashtë, të studioj jashtë në Itali. Ndjek hapat e dajës tim në fakt, sepse dhaja i ka studiuar në Itali për arkitekturë. Pavarësisht se interesi për degët prioritare vijon të jetë i ulët, Rubinet Hemaj, nxënës në gjimnazin Andon Zakoçajupi në kryeqytet, nuk nguron të ndjek pasionin e tij. Mendoj që studioj për kimin e përgjithshme ose industriale. Mendoj se është lëndë e bukur, pa u nisur tek pjesa që zgjidhet apo jo. Pastaj them që kërkohet sepse edhe numri i studentëve që e kanë zgjedhur është pak i ulët. Por çfarë mendojnë të rinjt për mësuesin? Viteve të fundit kemi pasur një rënje të aplikimeve në lidhje me degën e mësuesisë. Nuk e shohin shumë veten në të ardhmen tek ky profil për shumë arsye, për faktin sepse kërkon deri diku ka kërkuar një investim shumë të madh për sa i përket viteve të shkollimit, po kështu edhe viteve të aplikimeve, të viteve të provimeve të cilat duhet ata të hedhin për faktin e ndjekjes së stazhit dhe praktikës profesionale. Mbikëqyrësja e maturës shtetërore në gjimnaze, Emanuela Sulçaj, shprehet se oferta në tregun e punës, të ardhurat dhe kohëzgjatja e studimeve mbeten një kriter i rëndësishëm për orientimin e studentëve të ardhshëm. Viteve të fundit janë shumë të prirur përgjithsisht nxënësit me mbështetje shumë të lartë tek mjekësia. Dhe ata të cilët nuk arrin për shkak të kuotave të zgjedhin mjekësin, janë tek profilet e mjekësisë. Ndërsa të tjerët tek profilet shkencore kemi parë një 12 aplikimeve në lëndën e arkitekturës dhe gjithashtu edhe në shkencat kompjuterike, po kështu edhe në kombinimet e dy degëve siç mund të jetë informatik biznes, informatik ekonomike dhe në profilet e ekonomisë. Në klasat me profil shoqëror është pjesa më e madhe tentojnë tek juridiku. Ekspertët e arsimit shprehen se këshillimi i karrierës në shkolla duhet të jetë jo vetëm teorik, por të bazohet në studime reale të tregut të punës, të cilat aktualisht mungojnë. Në Vlorë, tregu i madh funksionon jashtë kushteve higjieno-sanitare. Shitësit atje kërkojnë që bashkia të planifikojë investime për sistemimin e të gjithë hapësirës në mënyrë që mallrat të mos shiten më në trotuar. Nuk plotësojnë asnjë kusht dhe standard të higjienës e kushteve të tregtimit, megjithatë ende produktet ushqimore dhe jo vetëm shiten në tregun e Orizit në Vlorë. Tregtarët shprehen të pakënaqur me kushtet në të cilat ata tregtojnë mallrat. Më shqetësues është fakti që frutat dhe perimet ekspozohen në trotuar. Prej më shumë se 20 vitesh, thon tregtarët, në këtë treg nuk ka patur asnjëherë një investim të mirëfillt. U kam rreth 20 vjet. Po kushtet si kanë qenë, kanë ndryshuar? Kushtet njësoj siç janë tani. Njësoj, asnjë lloj kushti s'kemi. Unë kam qenë në 97. Po të flasim për kushtet që nga 97. Ja, shikoj vetë siç jetojmë këtu. Në ditë me rreshje shiu si ja bëni? Bulojmë kokë me organ, jedim në plasmas të tyre. Po asë një, ja, do ishin reguar, këto asë u reguar dhe këtu pengohesh në për ato hekura njerëzit plasën në që është i premë. Për tregjet nuk ka ende asnjë buxhet të përcaktuar për restaurimin, ndaj qytetarët dhe tregtarët kërkojnë më shumë vëmendje ndaj sigurisë ushqimore. Gjatë pandemisë, me një vendim të prefektit të qarkut të Vlorës, tregu i Orizit u mbyll me pretendimin e ndryshimit të kushteve, si pasojë mungesës së kushteve higjieno-sanitare dhe atyre të tregtimit. Më pas, ai u rihap pas një ndërhyrje në infrastrukturë. Brukseli i kërkon Prishtinës zyrtare që të shmangë veprimet që mund të rrisin tensionet me Serbinë. Zëdhënësi i Komisionit Europian, Peter Stano, ka deklaruar se është kundër vendimit për mbylljen e komunave paralele serbe. Bashkimi Europian është kundër vendimit të Kosovës për mbylljen e komunave paralele serbe në Dragash, Pej, Stog e Klin. Në përmjet zëdhënësit të ti, Peter Stano, Unioni i kërkon Kosovës që të shmangë veprimet që mund të rrisin tensionet dhe t'i adresoj këto çështje përmes dialogut. Statusi këtyre strukturave është paraqartë të zgjidhet në dialogun e lehtësuar nga BE në lidhje me themelimin e asociacionit bashkësisë së komunave me shumicë serbe, prandaj Bashkimi Evropian i kërkon Kosovës që të shmangë veprimet e njanshme që mund të rrisin tensionet dhe t'i adresoj këto çështje përmes dialogut të lehtësuar nga Bashkimi Evropian.
Më herët edhe ambasadori amerikan në Kosovë, Hovenier, ka shprehur shqetësimin e SBA-s pas veprimeve të autoriteteve të Kosovës, ndërsa ka paralajmëruar edhe mundësinë e mosmbështetjes amerikane për Prishtinën në arenën ndërkombëtare. Qeveria e Shteteve të Bashkuara të Amerikës është thellësisht e shqetësuar për veprimet e fundit të autoriteteve të qeverisë së Kosovës që kanë ndikim direkt dhe negativ në pjesëtarët e etnisë serbe dhe minoritetet e tjera në Kosovë. Këto veprime janë duke rritur në mënyrë të panevojshme tensionet ndëretnike dhe si pasoj kufizojnë opsionet që Shtetet e Bashkuara të shërbejnë si avokuese efektive për Kosovën në arenën ndërkombëtare. Hovenier ka potencuar se çështja e strukturave serbe duhet të trajtohet përmes dialogut të lehtësuar nga Bashkimi Evropian, teksa ka përmendur konfiskimin e dinarëve serb nga autoritetet e Kosovës. Jemi të shqetësuar edhe nga veprimet e policisë së Kosovës për sekuestrimin e dinarit serb dhe veturës që e transportonte për të shpërndar pagesat sociale nga Serbia. Ne kërkojmë nga autoritetet e Kosovës të sigurojnë që individet për të cilët janë menduar këto pagesa të përfitimeve sociale t'i marrin ato pa vonesë. Diplomati amerikan i bëri thirrje edhe një herë qeverisë së Kosovës që të shtyjë zbatimin e rregullore së ndryshuar të Bankës Qendrore. Dhe këtu kemi përfunduar me lajmet tona të drekës. Faleminderit dhe minuta kopshëm.